Në 2015-ën, për herë të parë kemi rekomandim për shitblerjen e votës. Jo se s'ka qenë problem, po për herë të parë është rekomandim. 2 vjet kanavizim, 2017-ën rekomandimi kryesor shitblerja e votës. Në 2019-ën, kush është kryesori? Presioni mbi zgjedhësit, presioni mbi administratën publike me vendin e punës, cënimi i sekretit të votës, cënimi i lirisë votës. Tani po flasim për cënimin e parimeve bazë për një palë zgjedhje, që kanë bëjmë legitimitetin e zgjedhje që thotë zoti Palmer. Po ta them, po pra e thotë zoti Palmer, legitimiteti që vjen nga zgjedhje. Do ta japë fjalën zoti Palmer. Tani, një gjë fare thjesht. Po pse në 2009-ën, po këta, kjo organizatë, ku janë Shtetet Bashkuara brenda tha, u arritën shumica dërmuese e standardeve, përfshirë standardet bazë. Si ka mundësi që pasi më shkuar kaq mbrapa nga 2009-ta, ajo e famshmja, ku me drejtë, si tha zoti Bojaxhiu, po spate prova, pranoje legitimitetin e zgjedhjeve. Se Odiri shkruan, nuk pati prova për keq numërim të apo manipulim të numërimit. Hap kutit, thoshte, pas një provë ndorë. Tani, që duhet ketë një ndryshim, që duhet ketë një ndryshim, dhe duhet ketë një ndryshim, që duhet ketë një ndryshim në sjelljen e politikës shqiptare, në raport me zgjedhjet, duhet pa tjetër se në 2021 po diskutojmë si përdojnë administrata, si merën kandidatitetit, kush janë forë që blej votë me radhë, është turp i jashtëzakonshëm. 30 vite nga dita kur u rrëzua komunizmi, ne vazhdojmë këtë histori. Tani, hapja kutive është një gjë që duhet ta dinë shqiptarët. Me ligjin e ri, jo vetëm është më e thjeshtë, hapja e kutive në procesin ankimor, dhe kemi rënë dakord që të jetë kështu. Është shumë mirë që të jetë kështu. Pra, edhe pa prova komisioneri i kasit mund ta hapi atë kutin dhe ta rinumërohet, por pas zgjedhjeve është detyrimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të hapi 10% të kutive me short dhe kush provohet që ka numëruar gabim do shkojnë në burg. Jo vetëm kaq, po një parti politike pagon parat që i duhen komisionit për të hapur kutin, mund të hapi të 5200 qendrat e votimit, të rinumëroj dhe të shkojnë në burg të gjithë komisionerët. Por kjo nuk ndryshon, do ta mbyll. Kjo nuk zgjidh problemin e banditve që shkojnë dhe i marrin kartat identitetit zgjedhësve hallexhi dhe do ti me datë 25 nuk shkon votosh. Nuk zgjidh abuzimi me burime shtetërore në mënyrë masive, investime, bëjnë çdo gjë. Nuk zgjidh problemi me marrjes në punë. Ka shkuar 185.000 veta administrata publike, 10.000 veta janë marrë në punë tani. Po mbushet policia bashkiake Durrësit me, po mbushet Durrësit me policë bashkiake se po i marrin tani në punë. OSHE-ja, ujë sjellëca, të gjithë me radhë. Dhe nuk zgjidh as problemin e presionit mbi administratën publike. Okay, të marr do më bish 20 vota për ndryshe ikën nga vendi punës. Kto janë gjëra që ndodhin jashtë qendrës votimit.